Përshëndetje, receta e ditës së sotme janë byreqe të vegjel 3 kondor. Fillimisht ne kemi zonë brumin dhe i kemi lënë pakës të pushoj. Kemi një seshte për të hapur petët gjithashtu dhe gjallë për t'i lyër sipër. Për të bërë mbushjen e byreqeve ne kemi marë djath të bardh, vez dhe kos, gjithashtu dhe pak kryp dhe pak piper të zi. Gjithashtu kemi marë dhe gjallë të shkrir për të spërkatur petët. Fillojmë me përgatitjen. Në një enë do të thyejmë vezët. Në një rahin shtojmë kripën. Shtojmë kosin. Hedhem dhe djathin e bardhë, duke e shtypur me dorë. Hedhim dhe piperin e zi. Në këtë mënyrë, mbushjen e byrekut e kemi gati. Fillojmë me ndarjen e brumit. Brumin do të ndaj në kulaçka në këtë madhësi. I punojmë pak me dorë për t'i bërë të rëmbullakët. Fillojmë me hapjen e kulaçëve. Kulaçët do t'i hapim të gjithë në të njëjtën madhësi. Me ndihmën e një sashtesë. Kjo është madhësia që duhet të hapim kulaçët. Pasi kulaçët i hapëm në mënyrë të barabartë, do t'i spërkasim me pakës gjallë të shkrirë. E hapim pakës me dorë, në mënyrë që gjallëpi të shpërndahet njësoj në të gjithë petën dhe vendosim petën tjetër, kulaçin tjetër. Mund t'i hedhim dhe pak një seshte. Pra i bashkuam petat në këtë mënyrë. Spërkasim pak me një seshte dhe do fillojmë do të hapim një petë të madhe. Në fillim, bëjmë disa vizime kështu me petës, që të na ndihmojnë në hapjen e petës. Që petët të na hapen njësoj të gjitha.
Pasipetën e kemi hapur në këtë madhësi, fillojmë ta presim në mënyrë të barabartë. Mundohemi. Pasi falosëm në këtë mënyrë, i vendosim në tepsi tek e cila e kemi lyer me pakës vaj. I spërkasim me pakës gjelbë të shkrirë. Dhe vendosim bushjen. Fillojmë ta palosim në këtë mënyrë.